Bar restorant Mirelli. Me ambientet e ti luksoze dhe shërbimin profesional, realizon në mënyrë të përkryer ditët më të veçanta të jetës tuaj. Me kapacitet prej 400 vendesh, është vendi ideal për dasma, fejesa, mbrëmje mature dhe gëzime të tjera familjare. I ndërtuar me një arkitekturë moderne, Bar restorant Mirelli i jep jetësi eventit tuaj. Ajo që na veçon nga tjerët është kuzhina e pasur dhe e shëmbullshme, ushqime tradicionale dhe moderne, të servirura tek ju nga kuzhinierët më të mirë. Për më shumë informacion na kontaktoni në numrin e telefonit 067 27 85 818. Ju mirëpresim në adresën Superstrada Koplik Shkodër, kilometri i dytë, Bar Restorant Mirelli, kuzhinë cilësore dhe kushte bashkohore.